Mish dhe mi të pjesës të rejtë për shëndetje dhe mirë se vini në këtë intervjist me formatin podcast. Sot është më i riu ndë njëherë nga tëftuarit që në nderon me pjesmarin e ti, që vëtë Ledio Beqa, luan për të e dursit dhe është një nga futbolistët më të spikatur të kampionatit tonë të futbolit. Mirë se vjen Ledio, këna si që të kam të në studio Mish, sot. Mirë u si gjitha, falim dhejt për ftesë. Uh, e kam daluar ledion në ndeshet e këti sezonis, i një lojtar me shpirt luftarak në qëndrën e mesit fuqës në Teutën e Durrësit dhe shpresoj që karriera të shkojë e njëjtë sa që energjia që ai vendos në fushë në çdo ndeshje të futbollit për skuadrën Durrësake, shpirtin e garës e ke të lindur apo e ke fituar gjatë karrierës? Shpirti i garës besoj se është i lindur. Që fëmi kam pasur ndër të, të bëjmë futbolist, kështu që arrita, por nuk jam as pak i kënaqur, dua që të arrij më shumë dhe unë të auroj të arish sa më lartë me futbolin e, ledjo. E, si e njëse ti me lojnë e bukur, ku është shtyju drejt kësaj lojnë magjike? Thëmë vërtetë me shtyju baba im, sepse i ka poslu e me moshat në Shqiak, por nuk ka rriti të bëtë futbolist, kërë që e kishtë e ndërë që të bëtë djali futbolist, edhe baba im ka shtyju dhe më shumë që të stërvitem edhe në vazhdoj futbolin. Uh, kam lexuar deri që ti uh, ke lindur në Itali, na trego pak uh, për uh, familjen tënde dhe në çfarë moshe ke ardhur në Shqipëri pastaj për të jetuar. Kam lindur në Itali, po në moshën 2 vjeçare kemi ardhur në Shqipëri. Edhe familja ime jam rritur, nuk jam rritur në Durrës, them të të vërtetë, jam rritur në fshatin Manës. Kam kaluar aty kemi pas luetur që fëmijë të vegjël me në lagje, 5, .5 kundër ka kështu kanë nisur gjithçka për ëndra futbollit. Më përmend pak Manzën përpara kësaj kohësh, pa ta postuar te profili faqes në Instagram një shkrim ku Uh, thuhet se Ledio është një nga lojtarët më të spikatur të kampionatit dhe Mikeli që është lexuesi i faqes më më nisi mesazh dhe thotë Ledio ne kam pasur në zonës në Manës edhe kur unë shkoja në orën 7:10 para ditës në punë thonë për të thonte për të nisur turnin Ledio ne e shikoja duke vrapuar kështu që është kënaqësi domethënë që po ma përmend faktin e Manzës që të shtoja edhe këtë këtë detaj. Po është vërtet nga ora 7 i ka parë Pastam mund bërat diku 40 minuta vrap, i shka në shtëpi u vishja, pastaj në shkollë tek mësuri Nikeli, që e përshëndes. Përmendë pak babain edhe shtysën që t'ka dhënë për tu e, për tu bërë futbollist ose për ta provuar me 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 këtë loj, me këtë loj të bukur dhe për të nisur një karrierë. M'tregu pak sa kujdes dhe sa dashuri ke marr nga familja në fëmijëri. Në fëmijëri kam pasur jam rritur me motrën, që është më e madhe se si unë. Me atë e kam kaluar femërinë më shumë, shumë shere kemi pasë bërë në shtëpi, <laughs> dërsa mame më babin pff, njësoj, po nuk është si ndaj. Njësoj më kanë bështetë, më bështet kanë... Mami që të një të më shumë të mësoja, po për krahët edhe në për të bërë futbolistë? Normalisht se si gjithë mamat më shumë për më mësimet, por babaj ishte për futbol më shumë. E... Levi është edhe një beq aty edhe që luan futboll tani mos gaboj luan te flamtar Klemur, pa, je i afërm i ti se edhe ai kam nga ka te udhë e Durrësit apo si ta si ja. themi çon i xhajt kushëri është fiks djal ai më ka ndihmuar shumë në pjesën futbolli dhe ai më ka ndihmuar shumë ka dhënë një shtysë të madh jam kurështar të më tregosh pak për futbollin e moshave për trajnerët që të kanë përkrahur për shokët që ke pasur në skuadra shok që ja kanë dalë bën futbollist por edhe shok talentuar që ndoshta nuk e kanë pasur fatin edhe mundsinë të dalin për një karrierë si profesionist. Më tregosh pak për çka detaje gjatkohës, kur ke qenë fëmijë vogël dhe deri kur u rritë? Kur ishim të vegjël, kam qenë tek një ekip suksesi. Mund të ishim mbi 40 futbollist, por atyre vetëm unë dola, as një tjetër. Pastaj nga atje shkova tek Teuta U15. Dhe nga ty vazhdova u rrita si futbollist sepse tek suksesi normalisht ishe i vogë, nuk është se isha spikator, pastaj shumë sëtre kapa ka pa i ka të kushtat mjeta, pas taj unë mjeta, pas taj ke kipi parët. qëfar më banë mend nga ajo periud, trajnerët, ose shokët e skuadrës, me, me cilët i e njohur edhe gjatë të kohës, kur u afrove të klubi dursak? Ma më që më shumë, sepse vija bëja ndroja dy atë për të ardhën së të vidje, ndërsa tjera të ishin në aty në durës, Më bëja gjitha të rrugë shumë ndërgatit 50 minuta edhe më pështecin shumë nga kjo gjë. edhe më thonë vetëm për nëse pse një ditë zote dhe e, dhe shpërblej. Do më të regosh pak kur e more vesh që do të bëheshe pjesë e ekipit parë të utës dursit. Si kanë qenë emocionet edhe ku shlemroj që duhet diljen sërfiti me skuadrën e të rriturve? <laughs> Atere ka qenë presor Shkënëbi, tra njerë Mori 4 veta që ishin të ku në mëjetë që ishim më sëpikatur edhe shkuam me datë 4 janar, kemi shkuar në stërvitje edhe 2 ditë, vetëm 2 ditë u sëtërvitja me për sërshkryme dhe pastaj më tha shko bëj një kontrat me të utëm edhe ejmë në... Në... në, Shiro, në dhe përkrave Më shqyrve sh për shumë, në fillim Qëfar uh, kujton nga ato dit nga stërvidit e para, cilat ishin vërshqyësit më të mëdha, por edhe knajësit që ti përjetoje si i ri që më në fund po luaj me skuadra në tridurit? Në fjodim, thëmë vërtetën kisha shumë emocione, sepse kisha shumë rjetarë me eksperiencë, si të Fik Osman, ishin Arapi, ishin së pojmajme në gjithë, Emiliano Villa, ishin shumë që kanë luet me komptarën dhe kishin një eksperiencë në Nga ato mësova shumë, letarët me eksperiencë, kam shumë edhe në fillim edhe mia nuk kam luajtur në fillim, që fillim shku. Shku në fillim kur kam shkuar 17 vjeç kam shkuar në ekipën në parë. Çfarë viti ka qenë ti? Sa më shumë të ndjesë. Ti ditën e 2021, kështu që, që, që duhet të ketë qenë sezoni 2018-19. Po, ai sezon ka qenë. Po, qenë vetëm për tre vite shkoja, them vërtetën, pastaj ndeshjet i bëja unë në 19-ën. Mbas mbas një viti luajta mora disa minuta më pas së shkëmbën. Andaj kështu vazhdoi. Kujtohet e parë debutimi? Po debutimin e bërë kam bërë kundër Kastreotit, kam luajtur në formacion 90 minuta. Si kemi humbur 2-1 nesër. Si u paraqite personalisht? Atë ndeshën paraqitet shumë mirë, saqë profesori i Risi, i Risi Selimi për këtë ditë atletike kombëtare tani, më tha kisha bërë diku tek 12 kilometra më sa më vend, edhe më tha vazhdo puno sepse një ditë do bësh dikush. Po si ka mundësi ledio që ti kishe emocionet duke qenë për shumë se e moshave pash që i aktivizuar me futbollisti Ernest Muçi, Armando Bro, Broja, të. Marvin Çuni, që tani janë edhe edhe pjesë e kontarës së madhe, do më tregosh pak nga përvoja edhe me ekipet e e kontarëve të moshave? Bro. Edhe do kalojmë siket e të objektivit që keti ndoshta <laughs> për të, të bashkuar me kontarën e madhe pse jo një ditë? Me Muçin, Muçin kam shumë shoqëri, ndryshe nga Broja me Çunin jam një fëmijë, po nuk kurse kemi shoqëri, me mushin jam i shok ngusht, një sh super djalë, është një futbollist shumë i mirë. Edhe broja është një <laughs> nuk kam çfarë të them për brojën, është super letar, edhe Marvin Çuni është një dor më të mirë. Po për mushin shpresoj të vazhdojë kështu, edhe ti ke sa më një ekip tjetër më të mirë. Mirë, sepse më i don. Tani ti je futbolist i fort, ndoshta do do të përmirësosh teknikën, po për mos më shmang pyetjeve me teknik. Sa e arritsh është shkomtarja e madhe për ty? Sa e ndëron? A te dit, pra te proponuj, arit, të ndërrosh çdo ditë për atë proponoj, shpresoj që një ditë të arrij, të gëzoj gjithë familjen time, të gëzoj gjithë duhet dhe ti atë familja për mua dhe i kam premtuar që një ditë do të arrij kombëtarna. Dhe unë t'uroj shumë të ja dalësh mban edhe të bësh krenar kudo që të kam shtetur, por edhe njerëzit që ke afër afër zemrës, ndërgove pak për sakrificat me ndrimet e autobusëve me kohën e zgjatur larg shtëpisë për t'ia dalë të bëhesh futbollist. Tani që je le të themi me rrok, paguash nga futbolli, si e përjetojnë prindrit e tu, njerëzit e njerëzit e tu të afërt? ka ja, zvërsësive që ke pasur e tani situata tjetër si ndjen ata për ty mami babi motra që përmendet që ka qenë e rëndësishme të rritën tënde po normalisht tani prindit janë më të lehtësuar sepse marr rrogën time edhe nuk është se do japin diçka ato ndërsa motrën e kam në Itali nuk është se e kam pjesë që e përshëndes shumë A e thëmë që e duhe shumë. të pysja pak edhe për një detaj tjetër. Nga gjithë intervjisa që kemi punuar të të podcasti i pjesës tretë, ti je më i riu mosh. Je 22 vjeq, edhe këshu që është pak edhe ndryshe për mua për, për t'i bërë pytjet edhe më njëra se si, se si duhet, duhet sildhe në këtë, në, në këtë intervjist. Po për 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 <laughs> shumë si profesor. Një për kam. <laughs> si është për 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 mund të ngrem nga ora 8:30-9:00. Varet si është java, po kishim shumë ndeshje që kemi çdo tre ditë, nuk bëj shumë servite mëngjes, po po që ndeshja nga shtuna në shtunë. Ngrem, shkoj haj diçka, pi një kafe, shkoj në palestrë, ose bëj vrap në plazh. Pastaj haj drekën, flej pak gjumë një orë, pastaj vjen servitja në orën 4. Mbrojë së të vitin me në me ekipin, dhe pasaj në shvi. Shumë rralë mund dalë, dhe më vetëm pas neshës që e thyet regjimin, kupton? Që mund të haj diçka që në një pjesë në gjë. Që deli është diete sportive. Uh, po kone li, si e kalon lidi, le të zonë, internet, shikon filma, si... Ta më bërte edhe më në shofë një film, mund në shofë sh... ndeshe ma shumë një YouTube. Shofë ndeshe që kam bërë, dhe më thënë nga neshe a parë dhe tani, keme të senoja që i hedha aty një YouTube, to, to ma shumë. Ledi përsype ka që kërmë thua që shikojnë ndeshjet në YouTube, kam përshtypjen që do kesh karrierë edhe edhe si trajner në të ardhmen. Po kjo është thjesht përshtypja ime se ke ke ke, ke shumë rrugë për të bërë herë, si futbollist. Se kam menduar kur vjen, se është jam akoma i vrarë pesë. Ë po nga uh, pikpamja intelektuale, si përgatitesh, sa e studion lojën, sa i sa i studion kundërshtarët, a përpiqesh të lexosh edhe literaturë që kanë të bëjnë me me stërvitjen për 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 të për, përmirësuar performancën si lojtar. Po, të thëmë vërtetën, gjithmonë e pysë të rënjërin për këtë ditës në të tikë, gjithë e pysë të shfarë më mëngonë, qatë të të përmisoj, edhe ato më më thonë, edhe unë për, mundohëm të përmisoj gjërë, të kuptanë në qërë. Edhe tek vitet një tupë që shofim, pysë, mund të pysë shumë njërës që ka shku keqë këtë njështë që, që të përmisoj. Do të pyesja edhe edhe diçka tjetër. Ti je një mësueshor qendre që, që e luan fort, ke shpirt gari, energjik, e fort fizikisht uh, idulli që ke pasur në fëmijëri ka qenë më sushor qendra apo ju i kanë pasur në fëmijëri që pasurë, po, si që, po. që baba i mishte tifozi Milanit, okay. Po, edhe unë shqipja Milan, i shte Ricardo Kaká, që aty e kanë pasiv, Ricardo Kaka. Uh, po uh, nga shembu që kita nga bashkëtarët, një shqiptarë dhe një huaj që duken si futbolist? Një shqiptarë, Ramadani. Vilber Ramadani, okay. po, që është pozicionet Po, i huë tonale që më pëlqen tani shumë. E qatë tërhejsh Ramadani dhe qëfar të tonari? Të ka Ramadani më pëlqenë si, nga mënyrë e si ku nga për edhe u rritaj shumë, shkoj në Serja që për mua e kam më ndërë që t'jem një ditë Serja dërsa tonari më pëlqenë sepse më rapon, i bënd gjithat paka shumë, më rapon rikupratoj, pa gjuan, pason, më pëlqenë shumë, si letarë tani do të pyes pak edhe për e këshillat që ke marr nga trajnerët gjatë sikur ishe futbollist me trin, por edhe nga trajnerët që kanë të kanë drejtuar te te këto e Durrësit këto vite, çfarë kujton dhe cila është këshilla më e vlefshme që ti ke marrë deri tani? Paka shumë gjithë shila kanë qenë vetëm për në ullë kogën, sepse një kohë mërzisja, sepse s'pëllueja shumë, isha rezervë dhe për po mërë pak minuta, por Për sot shkëmbim ka që në fillim, pastaj erdhi Martini, pastaj mas së Martinit ishte Arapi, ai më dha dorën që më fut informacion. Edhe falenderoj shumë, edhe vlerëson shumë për këtë që ka bër. Pastaj profesor Arapi më tha që të vazhdoj, sepse po më fut informacionin e nesër do bëra shumë mirë. Më tha të vazhdoj kështu që mos të rritet, mos të hyj veten qiej, e kupton? Edhe vazhdoj edhe të luaj edhe nga ajo ditë deri sot s'kam dalë nga formacioni asnjë. Era Heroes tani shikojmë edhe me shiritin e kapitenit tek Teuta e Durrësit. Çfarë ndjesi është që, si djali i ri i rritur të moshat e skuadrës durrësake të mbashë shiritin e kapitenit në ndonjë ndeshje. Normal që është ndjesi shumë e mirë. Është edhe pak e vështirë sepse kam shumë lojtarë me eksperiencë aty që janë nga 30, 35, 33. Edhe nëherë dua të flas më shumë, por Sem, të them këto janë më të mëdha se unë por normal që ndihem shumë mirë që por... edhen, më kanë vlerësuar për shërbimin e kapitenit. Por them vërtetën, këto bëhen më tan pjeti parë. Dakor, dakor, do të them përveç përveç ambicies dhe objektivave që ke, je edhe edhe me me, me sportiv, do të them edhe jep meritat uh, kujto pa. Po? lojtari më i mirë me cilin ke luajtur në skuadër gjatë gjithë këtyre viteve, si të komtarët e moshave, si të si të klubit. Më një do të përmend? Më të përmendë është pesë, ne mua betë të bëjmë, po që pytja ishte e tjilë. Te komtarët, kështë qenë muqi, broja, tomë kanë që kan më kanë përqyën më shumë. Qëfar kishte broja në stërvitje, në dryshën nga tjërët? Broja të thëmë vërtetën, më shumë kështë në sa stërvitje. <laughs> se në stërvitje nuk e di, aty ku ke unë me dhe këmi qenë bashkë, nuk është se bondë stërvitje, si që bëjnë shumë fortë por ndesh i shte flak, nuk më ndande, ndërsa Muqi në sërë vite i kishti një lëgë o ditë e majtë djathë që vështi t'i kapë të përdiheri. Ndërsa për tek të këtë uta, Ksherif ka Lagu, Lorenzo Villa, to dy që më kanë pëlqyru nga shumë, por për të pjesa eksperiencës përka pëlqyru edhe shumë Alban Oleksi, cili ka një eksperiencë shumë, edhe Miliano Villa, Por tani që jam edhe me Karabecin dhe me Dajën, dhe ato janë shumë lojtarë të mirë. Lojtar për vullë patjetër, për shumë vite është luajn në pozicionin e me mesfushorit të qendrës. Do të bëj një pyetje pak të vështirë tani. <laughs> uh, po që mund të përgjigjesh, mund të mos përgjigjesh. Një skuadër ideale. Në cili do të ishte mesfushori ideal për të luajtur për Krate në repart? Tuk të e këta uta? në kampionatin bot... shqiptar, mund të thuash edhe futbollist. Që do doja unë që ta kisha. Që ta, ta kisha, domethënë kra për një skuadër që pretendon titullin. Do doja të kisha Kallakun dhe Karabetën dhe Milano Vilën, siç kemi qenë vet. Okej, okay, ajo do të ishte një mesfush shumë e fortë, mendona. Tak, shumë uh -huh. e ndaj. Po kundërshtari më i vështirë që ke pasur për ballën në ndeshje futbolli, në duele direkte ose ndoshta edhe një duele një kundër një, por që të ka bërë përshtypje nga skuadra rivale të çfarë lojtar. Për Julian Sheun, Ka qenë mësësho, qe më së shoj, më së shoj që luan në Polonitë. Në Polonitë. A im... Më ka befasuar. Ishte shumë i fort dhe... A më ka nëzirë shumë probleme. Në qëfar aspekti ishte, ishte i fort që eu jam kërështarë? Si ishte si vështirë të jam merë e topin, e këpëton? Jam kërështarë se si futbolistët e, e, e njëri tjetërin. Ishte... Kisha të vështirë të jam merë e topin e ti. Bëjarë për sing, për prapë... Levizën me belë që bëndë a im nëzirë të e shloja. Uh, po në qastet e përgjësisë së madhe. Ku do t'ia ja bes ose ka skuadra e edhe një penalti në dispozicion. Ku do t'ia besoj? Në ndeshje finale do ta ja gjuajë vet, po ose jo, në rast se jo, cili lojtar duhet ta ja godiste? Do ta ja godisja vet, sepse kam besim, por i dytën do e lej shokut tim të ngushtë Artan Jezgjiut. Që në mërëci i, pa... i të hutës, i të hutës dursit. A, do të pys pak edhe për ndeshjet e futbolit që ti shikon, kampionatet e huë e Por nëse ke dëshirë mund na të na tregosh pak edhe futbolli që të pëlqen ty stili i lojës që të duket me i kontë që më i këndshëm për të parë edhe për të luajtur. Unë jam tifoz i Milanit. Më shumë ndesh të Milanit, por më pëlqen shumë futbolli i La Ligës. Pëlqen shumë sepse edhe sulmojnë edhe mbrojnë edhe ky futboll më pëlqen shumë, por ëndër që e kam unë personale, luaj një ditë Serie A, kam çfarë firmëri. Edhe e ndjek shpesh atë futboll. Po, më shumë Serena sepse jam tifoz i Milanit edhe. Dhe... Si të duket niveli i kampionatit italian të futbollit sepse kam përshtypjen tani që kur ti e bër tifoz me Milanin ishte ajo skuadra që fitonte Champions. Tani oh. italianët e kanë pak të vështirë <laughs> për të arritur në atë nivel. Okej, okay, Interi ishte sezonin e kaluar në finalet e Championsit. Si të duket niveli është më i ja arritshëm tani për një futbollist kampionatit ton? që ka shumë dëshirë për të rritur, është i ja arritshëm më thjesht kampionati italian? Më thjesht nuk e di, sepse kampionati italian është shumë i vështirë për të arritur, nuk është e thjesht. Ramadani, që si që mora shemë, ka bërë gjithë të rëkutim. Tre shkallë për parë. Po, pa, dërsa, që që mendoj ndoj që së është i letë, duhet shumë punë për të arritur në sërja, nuk është e letë, as pak. është një kampionat shumë i fort. Pa vërsi se mendoj se Premier me Liga është më fort, po edhe La Liga, po, me e treta mund të tjetë sërja dëm më fort. Ti je futbollist me karrierë të re, edhe me morjen kujtesën e kët freskët, do më tregosh pak për një shok skuadre që ka qenë shumë i talentuar por që nuk ja doli të bëhej futbollist. Që mendon se mund mund të isë bërë lojtar. S'një s'një. Po. Kam pas një tek moshat, sy 21, Luciano Ujva ka pas emrin, ku isha ku e shifja, mendoja thash, sa le të çalërtar je kë si mund të jetë tek Teuta thoshë, Po pas ta e e la dhe e la së tre vitin dhe pas ta e në bëllë i futbolin. Cilat ishë në rësyët, ti është motivimi? Po... Po, sepse është një mosh e keqe, këtu ku e 7-10-10 është pak mosh e keqe. Në këtë mosh, 7-10-10, kusë ka që ndruar ma afer edhe të këshilon të për të çeni kujdesshëm, edhe ti hedhësh hapa, domethënë, në mënyrën e duhur mos bësh gabim. Në vërtetën babai më baba kushtoi më shumë, sepse mamaja më thonte gjithmonë bëj çfarë duash, e kupton, është Po pra baj më, këshillon të më shumë në atë mosh, sepse ish e din të që është një moshë e keqe, që po të kaloj atë mosh, mund të bësh, bësh e dikushi. Kështë. tani një pëmë shtimë një temë tjetër nga shok të skuadrës, ata që janë pak më përvoj, uh, cili ka karakterin më prinderor, që ndoshta një lëtari të rja tër heqveshin, në rrasë se shë që po delë nga shina, që ju ndurës kene edhe kurudën, <laughs> edhe, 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 edhe metaforën me shina. këtë vitë kemi Karabecin, Asian Dajan, kemi edhe Kota Belen. Ato tre janë në që përpiqen të u udhëzojnë edhe futbollistët të të ri, ri. se ke sepse kemi shumë lojtarë të ri. Ato tre përpiqen sh... që ti flasin gjithve. Me me tifozërin e të e të të si si e mardanet, kanë qenë dikur një nga tifozërit më të spikatur në vend, por nuk e di tani pak me me ftohtësin për gjithsi, tribunave apo edhe me largimin e njerëzve në migrim janë janë janë, janë paksuar njerëzit stadiumën për gjithësi, po që durë ka pas tradit në tifos liga dhe si është tjetosh në atë ambjent dhe është vetar i ri, hera herës kapitan edhe... Personalisht më rëdhendi kam shumë të mira, po tifozit janë pak një humi të bëjmë ne, nuk ndeshen tjetër si janë të knaqë dhe nuk vinë shumë. Por kështu është futbolli, një ditë do humësh, një ditë do fitosh. Kështu që i them që të vinë sa më shumë stadium, sepse ne do luftojmë për ato. Çasti më i lumtur deri tani në karrierë për ty një ndeshje, një episod, një trofe. Ndoj që qastin me lundër ka qenë ku kemi fituar, ku kam fituar 4 kupa, se pavërsi se pëse nuk lua shumë, por isha pjesë e ekipit me ndonjë një minut, isha i rria dhere, to kanë qenë qastin me të lundër, kërështë të tani, kam, be, kam e të sparë, për prapë si jam i knashë. Po, Dua akoma më shumë. Po ndeshja më e bukur në cilën ke luajtur edhe ke, ke, ke dali i knashë edhe dhe me pareqitin të ndër. N tiran, në, në Albania, ku fituam 2-1. 2-0, në falë. Këndër Tiran. Ty gola dhe Milano Vila. Uh, po, se futbol ka të dy anë në tani. Qasti më i vështirë? Qasti më i vështirë isha ku isha 18 vjeqë dhe në që s'po luja, s'po me minuta, kisha shumë letar me eksperiencë me s'fush, kisha Alexin, kisha Avdylin, kisha Milano Vilan, kisha Sjondajen, kisha Karabecin, që që me së fushat të hudës unë bush, s'ki shte vend për mua dhe kjo ka qenë moment me investirë, që bëja shumë së të bëja... At... A i ka qenë moment që i thash vetës vazhdo, sëpse një dit zote të dhaja pëte, gjithë punën që ke bërë, dhe dhaja për një dit, të të shpërblej. Do të pyës pak edhe për pjesën e e futbolit të huaj, ose qëllimit që ka gjdo i ri që të shonë të edhe e futbol për të luetën një kampionat më të fort. Sa punon ti për të, edhe a ke pasur mundësi për të kaluar një kampionat tjetër? Ndjenin djenin të ndër? Punoj shumë në normal për atë pjesë, sepse që të futbolit që luan Shqipëri ka ndër të largohot, si mos unë që e ri, po kam pasur disa lafë, disa gjërës i themin e Shqiptarë, po konkrete të Kam pasur të të që nga në ardhën, ndesh, nga në thënë. Kampionatet? Një Turqi edhe në Kroaci. Tani më qove dhe një pytje tjetër. Uh, karakteristikave të tufa, cili kampionat do t'i përshtate për, për një hapë cilësor në karrierë? Besa në Kroaci do ishte mirë, sepse kështu kanë filluar gjithë shqiptarët, to që kanë ikur si Ramani, si Uzi. Ramadani, si Uzuni, si gjithë pak a shumë lojtarë në Shqipëri. Nga Kroacia kanë nisur gjithçka, që kanë arritur më shumë. Që që më ndonë në e mund të ishte një periude mirë po, për, për të rritë dhe për, për, për të qakur. Pa. Po, bese se po. Komtarja shqiptare e futbolit ka siguruar kualifikimin në Europianin i Gjermanis në vitin 2024. Tani, një i kemi parë edhe vetë, po kam, kam dëshirë të bisedoj edhe me një futbolist. Si e ka parë këtë edicion të komtares, qëfar të ka përqyër, qëfar të ka bërë përshtypje, shtypje, mund të bëhe më mirë më flit pak edhe për aspektin taktik si e ke parë ti këtë skuadër. Që kur erdhi trajneri Silvina, kontare ka ndryshuar shumë. Është më grup. Sulmojnë gjithë bashkë, mbrojnë gjithë bashkë. Kjo është një super lojë që bën ato, luftojnë gjithë bashkë, janë nuk është se kanë një individ, domethënë që ky është e bën lojën, pa e bën vetëm grupi. Dhe kjo është falës së Silvinës. Taktikisht vetëm ne ishit varrosën pëlqej shumë sepse ju em sikuan e ndërsuan pak atë besoj atë ekipin, edhe nuk është se shënuan. Po për sa i përket zgjedhjeve për shembull e prisje që ti vinte koha ja si Rasanit, Taulan Seferit, ti ishin titullar kombëtare, kanë qenë deri vjet par vjet pjesë e kampionatit shqiptar të futbollit, edhe nuk janë nga 18, 19 ose 22, 23 vjet që ti yep jepë hapësir. Tani shpërthyen edhe kombëtarës në Europë. Seferi ka qenë dhe për më një më tjera me Ederejen, po për Asanin të thëmë vërtet nuk është se e prisja, plus që ti në këtë formë që të shënon të golë që e paka shumë e në qënë e Europian, ma të akurë edhe ti. E, po nga, nga futbolisit dhe kampionatit, cilët duken më, më cilësore nga skuadrat kundushtarë, që, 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 shikon që janë lëtarë me brumë dhe... Gjithmonë e kam thënë që dua me ka qenë me mirë, gjithmonë e kam thënë. thënë. Jo sepse tani e i ku edhe po, po i bëjë shumë, po gjithmonë e kam thënë. Pas ati kam të thënë gjithmonë për Florent Rasanin, Tiranës. Pastaj këto dy kam që kanë pëlqyer shumë gjithmonë, edhe vjet edhe këtë vit. Ai Florenta Sani më duket pak si si një lloj Jasira Sani, do të ka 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 ato vite nga ka goditjen e sakt po edhe edhe befas domethënë. Është shumë letar i mirë, përse se edhe ai mund të lëvizë sepse e meriton. Me ton, ma atë sezon që ka bërë, e meriton që të lëtikë ai. Lëviz nga Tirana nuk e shënuar shumë gula, ke marrë shumë karton të verdh. <laughs> Sa po punon në këtë, aspekt që të shënosh më të shumë edhe të marrësh më pak të verdh. Normalisht me gola s'kam pas dhe fat, jo traversa, jo shtylla, jo jo disa janë anulluar pozicione as lojë. Jo. Por po kartona po punoj. Kët vit s'kam marrë shumë tre kan. Ndërsa <laughs> vjet më kaq ndeshje isha më shumë kartona, kisha 5 më duket. Normalisht po punoj. Me experience vjen dhe kjo, isha më Në bëjë ndërje shumë gabuar. Si punon një futbolist për të përmjësuar shënjesëre? Se unë s'kam duhet në njërë futbol profesionistë dhe më të pak si, si përpichen të për të për, përmjësuar të... Por gjatë së rëvitjes... Goditjes. Dhe më thënë, ku mbaron së rëvitja, qunat kush do në bëjë shumë goditjen. Më në bëjmë nga 20 minuta orë në bas të rëvitjes goditje që të përmjësojmë. Kjo është, gjatë së më shumë ke lori e gjyra, Të, pak ke goditje. Tek te udhë dursit kush e ka goditjen më sakt nga lojtarët. Më të fortë do të them Filim, Ronaldo e ka që e ka një goditje të fortë. Interesant, Fili për shkakun ku ka qenë djali i ri, ka shënuar një gol Ferenc Varoshit në Europë kundër Partizanit në Champions. Edhe pritet domosdën që të kishte një tjetër rrugtim futboll faktikisht. Te është ekip për të vlerësuar patjetër. Mm -hmm. Po ndoshta Fili mund të kishte luajtur pak më gjatë në Europë edhe e, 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 e kishte bërë më po, mirë. Kjo është përshtypja ime si si si, si shikues, Mund të di si dhe shumë mirë, po për... në Europa ai ka luajtur, ka luajtur me ekipe të mira që shumë herë e thotë dhe në Stërvit që kam luajtur me këto ekipe. Po për mua është një lojtar i mirë, edhe edhe jashtë thotë që kam bërë shumë mirë. Tani edhe mosha është <laughs> ti dhe karriera patjetër. Po me shkollën si ke punën? Edhe ke përfunduar gjimnazinë, e regjistruar në të në Po jam tani në shkollë lart të lartë tek Marlin Barleti për master. Për çfarë po studion? Për për sportet, për Dengënes sportave. Nëse do të ishe tani në drejt fundit të karrierës si futbollist, çfarë do të pëlqente të bëje? Trajningun, menaxhimin, pjesën e administrimit të një klubi? Mes se trajningun, çu mendoj, Si shumë futbollist, gjithë trajnerët bëjnë pak a shumë që do më pëlqen. Unë presoj të ndiejë kësaj rrugë se ta thash që në bisedë pak më herët e kisha të kurresian për a, për të parë që bëhet taktikisht edhe, edhe me paracitin të tënde, po edhe në vërë në deshjet e tjera. Një pasion që ke për te i sportit, Lelio, përveç futbolit, qëfar të përqen tjetër të bësh? Nuk vërë se kam, i vogull isha luja Playstation, nështë tani nuk është se bëni sport kusht tjetër, po, nuk është Me, me, me gjuhë dhe si e? Në falë, me volejbolit. A, për qenë volejbolit? Po, kur jam në në plashë, luen gjithë ditë gati volejbol. Nga qunat e të udus, kush është tjetër për të bëllë i stimir, për veqet ju beqës? So, i Martani. Martani, a është atë lartë, mëndaj, besoj dë që e ndimon pjesa, e pjesa e centimetrave. Dhe ndra ju dhe më e matë, cita është tjetër? Që të një ditë tu, nga, nga Shqipëria, nga të uta, tjem një ekip tjetër më të mirë, edhe të kapë komtarë në, të arri komtarë në, kjo është ndra ju më më e uh -huh, Shtë fundi i majit të 2024. Te lista para prake, Silvinio futet edhe emrin e Ledio Beqës. Sa përqindje ka mundësi të ndodhë? Spesë se ka përqindje, sepse janë ato lojtarë të që nga luajtur, kanë kontribuar për të në European, zbesë se për 2024 nuk është se ka përqindje për mua, po tek 2025 besoj ndonjë grumbullim ndonjë Por tek këna në pjanë, jo. Por që është është ti realist. Është mirë, është mirë të nderosh, të nderosh sepse edhe ky projekt i pjesës tretë është i tillë domethënë që është nisur nga zero me mjetë e krejtësisht të rethanore dhe tani kemi në po dhe knajsin kemi futbolist uh, për kraha cilët vinë me knajsi edhe bisedojnë në këto intervista me formatin podcast. Uh, si, si të duk biseda sot, unë djeve, djeve rahat këtum, Shpana, kët, këtë të më abet. Shumë rahat, Shumë bisedë të këndshme Isha shumë mirë, u kënaqa Qëfar këtë dëshirë të shtosh tjetër Për një mesaj për tifozët Ose Nuk e di Një, një diskutim që ndosht Ta nuk e prejken, po që ke dëshirë ta përmandësh Tifozëve të u të si sam që të vinë Sa më shumë stadium Sëpse ato, si që sa shtë dhe më pak për varë Ato për një ndeshë më rëzitën dhe nuk vinë më Kështë që, që i themi të luftëm vetëm për ato që të vinë stadium, sepse kur kemi tifoz, jep akoma më shumë, jep akoma më ma... edhe i them që të vinë gjithë, ndërsa në t fjali tjetër përshëndes familjen time edhe i them që i dua shumë. Uh, të falenderoj Ledio që ishe pjesë e kësaj bisede uh, e thash edhe pak më herët që ishte një, një intervjist edhe një bisede në dryshe duke qenë se jemi i riun mosh nga gjithë ftuarit që kemi pasur në këto intervjista me formatin, podcast, por duke qenë se edhe je nga një nga lojtarët e mi të para përqyrë kampionatit, të që të vazhdosh të ndërrosh edhe ta kesh gjithmonë uh, përballë te atë qëllimin për ta bërë familjen krenare, por edhe për të ngjitur sa më lart karrierë. Ishte e kënaqësi që ishe pjesë e kësaj bisede. Suksese dhe shëndet lidhë beqa. Shumë faleminderit për vlerësimin. Mi, mi gjem i kisha të pjesës tretë, e mbyllëm këtë biset me formatin podcast dhe shpresoj të ashioni, por edhe të apërkrahni dhe të ndisht një ledion karriere në ti futbolistike.